Jeli i Velipojës kalojmë në borën e Juglindjes, lidhe me kolegun Gjensi Shkëmbi. Gjensi, të përshëndes, në tregoj pak tani çfarë po ndodh me motin në Juglindje të vendit. Në Korçë nuk ka borë, por në zonën malore patjetër. Nga moti çuditshëm i Juglindjes së vendit, janë rikthyer rreshtet të borës në lartësi 1400 metra mbi nivelin e detit. Deri për para pak minutash kam qenë në dardh, aty ku trashësia e borës ka ishte shkuar deri në 5 cm. Nuk është një dëbor problematike për të folur për probleme në qarkullim apo probleme në energjinë elektrike e tjera, por absolutisht që të paktën në gjuhën popullore korçart thonë se janë për korçart nuk është e çuditshme, edhe pse në fakt jemi në fund prilli. Temperaturat deri përpara 2 apo 3 ditësh ishin maksimale deri në 26 apo 27 gradë Celsius. Në gjuhën popullore po thoja se të paktën korçart e quajnë janë pleqtë e prillit, plakat, që absolutisht plakat, jo pleqt, ne themi plakat. Ne këtë. Plakat e prillit. E mirë, korçarët e përgjithsojnë, por absolutisht që temperaturat kanë rënë në nivele drastike, të pak të në ditën e nesërme, pritet që të shkojnë deri në minus 1 gradë Celsius, qka do të thotë se jo vetëm në lartësit 1400 metra mbi nivele e detit, jo vetëm në Darë dhe në Voskopoj, por po ashtu dëbor ka pasur edhe në Devollin e Sipërm, në Arzë, në Nikolic, në Sinic, edhe pse të pak të në një trashësi më të ullët, dëbor ka pasur edhe në Gorë, në Opar, edhe ka patur edhe në majat e maleve të Voskopojës, të Lekasit, dëbor ka patur po ashtu edhe në majën e malit të Gramozit, dëbor ka patur edhe në majën e malit të Thatë, dëbor ka patur edhe në Mokër, që ka do të thotë se e gjithë zona malore Juglindjes së vendit, zonat e thella malore të Juglindjes së vendit janë të prekura nga dëbora, e ricilsoj edhe njëherë që nuk është një dëbor problematike, të paktën sipas burimeve zyrtare nga ana e OSHE, nuk bëhet me dije të paktën që të ketë fshatra të cilat të vuajnë mungesën e energjisë elektrike, kjo për faktin edhe sepse dëbora nuk është e shoqëruar me erëra të forta, ndërkohë që siç për përmenda, temperaturat janë ulur në mënyrë drastike, minus 1 gradë Celsius pritet që të shkojnë ditën e nesërme, fatkeqësisht paktën kështu thon specialistët e bujqësisë, sepse këto luhatje të menjëhershme të temperaturave pritet që të ndikojnë në frutikulturë, të paktën specialistët e bujqësisë, ata të cilët këshillojnë pikërisht blegtorët, buqërit që të anës tokave të tyre, anës arave të tyre të ndezin zjarre të kontroluar, atë bëjnë tym të paktën për të ngritur pak atë nivelin e temperaturave, për shkak se ngricat normalisht që sjellin problematika të theksuara në frutikulturë, sidomos në këto momente kur flasim, ku të paktën deri përpara 3 apo 4 ditësh temperaturat shënonin deri në 25, 26, 27 gradë Celsius, ndërkohë që ditën e nesërme pritet që të shkojnë deri në minus 1 gradë Celsius, ndaj në fakt nuk flitet për një dëbor turistik, nuk lidhet në fakt sepse edhe pista e skive është e mbyllur, nuk flasim që të paktën dëbora të rezistoj deri drekën e sotme, por patjetër që është një atraksion, është diçka që të ketë edhe ditën e nesërme sepse temperaturat minus 1 gradë Celsius. Është dëbor e lezetshme, dëbor e bukur, por e ritheksoj edhe një herë që nuk është një dëbor problematike, por nga ana tjetër nuk është edhe një dëbor e cila pritet që të rezistojë për ditë me radhë, kështu që të flasim për edhe një fluks turistësh në dëbore, në Voskopoj edhe në Dardh. Nesir, shumë faleminderit. Uroj një fundjavë sa më të bukur dhe ty. Faleminderit shumë.